na kam parë gjithçka. Nga ato që s'ta kishte shkuar kur imagjinata, tek ato që zodonin të shinim kur. Duruam kur na than do bëhet më mirë, na besoni, me luk flori do të hani. Duruam kur na than se nga shëmbja e fabrikave dhe uzinave do të mbinte jeta. Duruam kur na than se para do shufishoheshin brenda natës. Duruam anijet, gomonet dhe fëmijët e mbytur. Duruam që Greqia, Italia, Gjermania të na merrnin fëmijët. Duruam të festonim çdo vit të ri pa drita. Duruam kalonim çdo verë pa ujë. Duruam punonim pas orarit të papaguar dhe të mos ta merrim rrogën kohë. Duruam punonim të rjetën. Duruam mjekun që punon call center. Duruam të zjasnim dorën për pak bukë. Duruam burgun për pak dritë. Duruam kutitë e votimit të mbushur nga të vdekur. Duruam ligjet në emrin ton që e shitën vendin për 1 euro. Duruam të na merri detin, tokën dhe shtëpinë. Duruam të na shisnin dhe të na blinin. Duruam të kemi naftën më të shtrenjtë, ndërkohë që kemi rezerva më të mëdha të naftës në kontinent. Duruam paguajmë energjinë elektrike shtrenjtë, ndërkohë që në lumenjt tan janë të mbushur me hidrocentrale. Duruam blejmë fruta dhe perimet e importit, ndërkohë që toka jon beti djerë. Duruam të mos kemi shtëpi, ndërkohë që ka apo plot apartamente bosh. Duruam të kemi papunësi, ndërkohë që kemi të rinj që po punojnë në çdo vend të Europës. Duruam të paguajmë ilaçe të shtrenjta, ndërkohë që kemi rroga ndër më të ultat. Duruam Ahmet Zogun, Enver Hoxhën, Ramiz Alin, Sali Berishën, Fatos Nanon, Ilir Metën, Edi Ramën, dhe tani do durojmë dhe shantazhin e Belinda Ballukut. Duruam. Kaq shumë duruam, por e durimit duhet i vi fundi. Se një popull mund duroj, por nuk ka lindur për të dhëndur në gjunjë. Ndaj stop, po, ne nuk duroj më, ky është fundi.